Tani kur afrua koha e zgjedhjeve lokale, vendoset t'i ndanin nga 100 euro shtesë për vetëm për muajin nëntor. Por kjo u pa që nuk ju kryti punë më, sepse edhe xhipat e zi, të cilët nuk mund pa i përmend, sepse i patit kritikuar shumë sa ishte në opozitë, ndërsa tani nuk leni vend pa shkuar me ta. Por nuk ju kryetën punë as ajo paraqitje, sepse qytetarët tashmë janë të bindur se juni keni vendosur interesat personale mbi ato të qytetarëve dhe mirëqenjen e tyre.